flasim për Dragon Fruit ditën e sotme. Është një produkt i veçantë, shumë i bukur, me shije të lehtë, na bën mirë, por fillimisht do të jemi me Dragon Fruitin në tregun shqiptar, si vjen ai, nga vjen, cilësia që vjen në Shqipëri në këtë pjesë të emisionit. Ka një institucion në vendin tonë i cili është përgjegjës për çfarëdo lloj ushqimi i cili futet në Shqipëri, domos nga importi. Dihet shumë mirë që ky produkt është i importuar, nuk prodhohet në vendin tonë, nuk ka shanse. Dhe ky institucion është AKU-ja, e nga AKU-ja sot kemi përfaqësuesin që është zoti Manush Kullolli. Mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se erdhe. Kënaqësi që kemi sot në studio. Kënaqësi dhe. Tani. Ta pyesim pak për sa i përket këtij produkti. Është një produkt egzotik i cili vjen nga vende të largëta. Ka procedurë kontrolli, si funksionon derisa futet në treg? Absolutisht. Atëherë ta nisim jo vetëm për Dragon Fruitin, çdo produkt i cili futet në vendin tonë ka një sistem të përgjithshëm kontrolli dhe quhet sistem gjurmëshmërie. Çdo produkt që nga vendi i origjinës, për shembull marrim rastin e Dragon Fruitit, me që do flasim sot edhe për konsumatorin dhe për publikun. Nga Vietnami të vinte ky. Vjen nga Vietnami, nga vendet e Azisë jugore, ka me fjalë është lloj kaktusi dhe fruti i tij ka vlera ushqyese, por që të mbërri nga vendet që prodhohet ose vjen, që të vinë në Shqipëri normalisht ka një farë etapash. E rëndësishme është janë kushtet e ruajtjes së këtij produkti. Që do të thotë, largësia dhe destinacioni derisa të mbërrin vendin ton, duhet të ruhet në kushte temperaturë ambienti ose të freskët që është 6 deri në 8 gradë. Çka do të thotë, nëse ne gjatë gjithë kohës të produktit ose tregtarët të cilët e importojnë nuk e ruajnë në këto kushte dhe këto nivele, atëherë mund të kemi ndryshimin e cilësisë ose ndryshimin e shijes së këtij produkti dhe është jo i konsumueshëm. Kalbet, prishet, deformohet në pamje dhe arrim të dallojmë edhe me sy të lirë. Shumë e lehtë edhe të dallohet, por shumë e rëndësishme për rastin e Dragon Fruitit që ne kemi sot është certifikata e origjinës, që duhet nga vendi që vjen. Po. Funksionon në këtë mënyrë. Niset me certifikatë origjine që tregon ky është frut i kontrolluar dhe është i shëndetshëm. Deri në momentin që vjen në vendin tonë. Çdo firmë ose çdo importues që futet në vendin tonë ka detyrim ligjor që 24 orë përpara të bëjë një njoftim pranë pikave tona. Pikave të kontrollit, në pikat kufitare dërgon dokumentacionin dhe nga atje merret në shqyrtim që në momentin që vjen subjekti mos të vonohet. Kur mbërri në vendin tonë, paraqit dokumentacionin dhe merret gjithmonë mostër dhe analizohet në laboratorët tonë rajonal. Sa të informuar jemi ne rreth këtij produkti që të analizojmë ashtu siç duhet? Pyetja me vend, shumë biles. Pyetja shumë me vend. Atëherë, çdo dokument, siç thash edhe në fillim, ka një certifikat. Në këtë certifikat janë përshkruar elementet që nga vendi i origjinës dhe në këto kushte dhe në këto standarde që ai ruhet, nëse i ndryshojnë gjatë gjithë rrugës, këto normalisht e thash edhe në fillim që ndryshon në prishjen e produktit, ka ndryshon në strukturë. Dhe kur vjen këtu, normalisht janë ekspertët, janë laborantët të cilët merren me këtë pjesë, me pjesën e analizave dhe të produkteve. Dërgohet në laboratorët rajonal dhe nga ndej del përgjigje dhe lejohet. Kam përshtypjen që sasia që vjen e Dragon Fruitit duhet të jetë shumë e pakët, e limituar. Shumë e limituar. E limituar për arsye sepse edhe konsumatorët në vendin tonë nuk është se janë të njohur shumë me këtë frut, i cili nuk gjen edhe konsumim të gjerë tek populli, por përdoret kryesisht nëpër restorante dhe kuzhina, për sallatra, për zbukurime, jep një shije, por dinim shijesh. Let's pak për ruajtjen, sepse tani ne kemi thënë shumë sot, mbase mund jemi bërë edhe të bezdishëm, po me thënë të drejtën është të një gjë që ne duhet ta themi, se zvon që është një produkt i cili është i shtrenjtë. Kur e blen, madje është mirë, dhe kur e merr, pastaj do ta ruash. Ruhet? Mund ta ruajmë sa kohë mund ta ruajmë? Mund ta ruajmë për 2 deri në 3 javë kur vjen në vendin ton. Me fjalë afati i ruajtjes, kjo është, por gjithmonë është shumë e rëndësishme temperatura. Çdo produkt ka temperaturën e tij të ruajtjes. Nëse ne nuk e zbatojmë këtë lloj protokolli, atëherë nuk mund të kërkojmë cilësi dhe siguri, sepse që aty fillon. Ke kushtet e ruajtjes. E kuptoj, ju tani e vazhdoni zinxhirin në treg, që do të thotë ju e kontrolloni si produkt edhe në treg? Kontrollohet edhe në treg nga firma që vjen dhe firma mund ta shpërndajë tek firmat e tjera më të vogla që bëhet për tregtim. Dhe normalisht bë dokumentacionin për kapës. Kam përshtypjen që vetëm në Tiranë mund të gjejmë Dragon Fruit. Në dyqanet apo tregjet e Tiranës.
duke parë që është risi, edhe këtu ke ne në Tiranë, se në qytetet e tjera nuk është se shumë i përhapur. Ta. Por besoj që mund të futet edhe në kulturë nga klientat që shkojnë në restorante, mund të filloj të zgjerohet. Në restorante si të mira, në Durrës, në Vlorë, për shumë. Që jo, po vjen dhe sezoni veror. Që mund të kombinohet shumë mirë me sallatra, me... Po, kombinimet janë të pafundme dhe të shkëlqyera. Dalemi në përgjithësi në fakt të frutat egzotike që vinë në Shqipëri. Çfarë preferojnë nga frutat egzotike më shumë shqiptarët? Kush është më masiv? Çështja e masivitetit ka të bëjë me sa e njohim ne këtë frutë dhe sa informacione ka publiku që do ta konsumojë. Normalisht çdo frutë ka ato vlerat e tij ushqyese që janë të veçanta. Po. Më i konsumuar, nuk e di, për mendimin tim, për shembull, në Shqipëri ne kemi ananasin, kemi frut banania pasioni. Banania quhet më apo s'quhet më egzotik tash? Banania ka shumë kohë që ka hyrë edhe prandaj po them. Kemi si një frut. Sikur s'quhet më egzotik banania, as kiwi. Absolutisht egzotik. Ananasi domethënë peshën fruti po përdoret shumë. Peshën fruti, po? Peshën fruti, po, papaja, mango, janë fruta që dhe konsumatori i vendas ka nevojë shumë për informacion dhe për vlerat e tij ushqyese, sepse duke mos i njohur, i shohim si gjëra që ç'është kjo? Po mirë, ja u vështirëson punën ju, takë us kur vinë produkte të cilat ne nuk i njohim? Jo, absolutisht. Absolutisht jo, sepse autoriteti i kombëtarit ushqimit funksionon në bazë të kontrollit të dokumentacionit dhe garantimin e sigurisë ushqimore. Çfarë do të thotë? Ky frut, nëse është pa dokumentacionin për katës, nuk lejohet që e para të hyjë në vendin ton. Dhe jo më të dalë në treg. E kuptoj. Do të thonë keni parasysh faktin që duhet ruajtur, për gjithë ata që duan ta konsumojnë, duhet ruajtur maksimumi deri në 2 javë dhe temperatura shumë e rëndësishme, tjetër temperaturë mesatare e freskët le ta quajmë. Kjo është kryesor, ja, për ta patur në shtëpi. Dhe është një produkt i cili i shton thjesht larmin, nuk është se duhet ta kemi domosdoshmërisht ta përdorim për efektet, ë? Duke parë edhe ndoshta shporta jon e çdo familje dhe nga çmimi i tij përderisa vjen nga vende të largëta, normalisht ka dhe një kosto dhe nuk besoj që mund të jetë përballueshme për çdo familje. Dhe njohja e këtij produkti, prandaj nuk është edhe nuk kanë shumë informacion edhe blerësit, sepse dhe ke pjesa e kostos. Patjetër, patjetër është. Në radhë parë ne përpara se të jemi punonjës, siç jemi të gjithë jemi konsumator familjar. Sigurisht. Kështu që ndërkohë që po japim edhe informacion tjetër se besoj të gjithë telespektuesit edhe gjatë daljes së pasherë të fotove e kanë parë me ngjyra të ndryshme, ka disa varietete, ëh. Ne kemi vetëm njërin i cili vjen në Shqipëri, është ky që kemi ne në studio, pra vetëm ky vjen, ndërsa në Shqipëri këta që janë me po i quaj me mish të kuq, po se si më duket kur i them mish, me atë përbërjen e kuqe nuk ekzistojnë në vendin tonë. Pra që dukej si panxhar në brëndësi, një tjetër element që po arrim të zbulojmë, pjesa e tulit, po. Po tulit, ja, s'po vinë të tulit. Pjesa që po arrit të zbuloj, pjesa e bardhë, fillon dhe nxihet avash avash në momentin që e lëm të hapur, po e shikoj nga pamja, sepse gjatë kohës që ne e prem ishte komplet e bardhë, qëndroi disa minuta dhe arin edhe nxihet. Oksidohet. Jo. Kjo e di, arsye kryesore kjo që ndodh është pjesa e temperaturës. Po flasim sepse ky frut që të ruhet duhet temperaturë të freskët. Edhe këtu në studio normalisht temperatura është jo. Është vapë, keq e di, është nxehtë. Është vapë, është pak ngrohtë. Edhe kur fruti pritet normalisht e ka më tepër të ekspozuar që të ndryshojë edhe pjesën e strukturës së tij dhe të ngjyrës. Pra, praktikisht, baj sa kuptoj unë nga gjithë çfarë biseduam deri tani, bie që kur e blejmë të kemi kujdes që ta ketë formën e mirë, pra që mos jeti dëmtuar, mos të ketë dëmtime, të jeti plotë si frut, dhe ku ta... I kalbur, sigurisht, mos ketë në një aromë që të diqme. Aroma mos jetë. Dhe ku ta presim pjesa e tulit të jetë e bardhë, me pikat zeza. Dhe kjo do të thotë që është i tani ta quajtë freskët, i ruajtur mirë, se i freskës ku ta quajtë. Okej. Ne të falenderojmë shumë. Kemi vënë të njëjtën kohë. Ne shpresojmë të kemi sërish në studio. Me kënaqësi. Ndërkohë që ne po flasim për Dragon Fruitin, folëm në studio në treg. Tani do të njihemi me vlerat ushqyese të produktit më të ri në tregun shqiptar. Fruti i dragojit është cilësuar si fruti më i bukur në të gjithë gamën e frutave, madje edhe në gamën e frutave egzotike. Për shkak të vlerave ushqyese që ky frut ka, është i përshtatshëm për të gjitha dietat pasi i shton fibrat, gjë e cila mban mirë mëlçin.
Në mënyrë të ngjashme, njerëzit që kanë presion të lartë të gjakut, diabetin dhe obezitetin kanë dëshmuar se ky produkt është më i miri nga të gjitha frutat ekzotike. Dhënat e fundit tregojnë se personat e diamosur, të cilët kanë konsumuar pitaja në mënyrë të rregullt, kanë ulur peshën e tyre në mënyrë të konsiderueshme, duke krijuar një trup të balancuar pa dëmtuar shëndetin e tyre. Gjithashtu, pitaja ose fruti i dragohit përmban karotën që ndihmon në ruajtjen në mënyrë të barabartë për përmirësimin e shëndetit të syve. Vitamina B2 që gjendet te ky frut vepron si shumë vitamina të tjera në trupin e njeriut për të rimarrë dhe përmirësuar humbjen e oreksit. Vitamina B1 ndihmon në prodhimin e energjisë dhe metabolizmin e karbohidrateve. Vitamina B3 ul nivelin e kolesterolit të keq dhe rrit pamjen e lëkurës duke i hidratuar dhe zbutur atë, ndërsa vitamina C siguron mbylljen e plagëve duke i shëruar shumë shpejt ato. Ndërsa për sa i përket fosforit që gjendet tek fruti i dragohit ndihmon në formimin e indeve. Të gjitha fibrat dietike dhe vitamina C gjenden në sasi të lartë, sidomos kur ky frut është i thatë, ndërsa një frut dragohi i freskët përmban më shumë ujë. Duke konsumuar një pitaja të freskët apo të thatë, ju do të qëndroni shumë të shëndetshëm. Për njerëzit që vuajnë nga diabeti, një pitaja e freskët ose e thartë garanton kontrollin e glukozës në gjak. Një dragon fruit mund ta konsumoni si frut ashtu siç është ose mund t'ia shtoni sallatës suaj të përditshme. Në rast se preferoni lëngje, akullore apo ëmbëlsira, këtë frut mund ta përdorni si ingredient shtesë në recetat tuaja të preferuara. Në Tajvan, frutat e dragohit përdoren për diabetikët për të zvendësuar orisin dhe për të rritur përmbajtjen e fibrave në dietë. Farat e frutave të dragohit janë të pasura me omega-3 dhe omega-6, të cilat reduktojnë trigliceridet dhe ulin rrezikun e çrregullimeve kardiovaskulare. Të gjithë meshkujt nga mosha 45 deri në 54 vjeç, të cilët nuk kryejnë aktivitet fizik, duhet patjetër të mbajnë një dietë me perime dhe fruta dhe veçanërisht ato produkte të cilat përmbajnë likopen që gjenden tek fruti i dragohit, pasi në këtë mënyrë do të ulin rrezikun e prekjes nga kanceri i prostatës, gjithashtu edhe sulmeve në zemër. I ulët në kalori dhe mbushje, fruta e dragohit bën një zgjedhje të mirë për kudo që i sheh kalorit e tij. Një frut i vogël dragoj me peshë 198 gram ka vetëm 60 kalori. Me vetëm 0.3 kalori për gram, frutat e dragohit kanë një dëndësi shumë të ulët e energjisë, që do thotë se ka shumë pak kalori në krahasim me madhësinë e shërbimit. Me përmbajtjen e saj të kalciumit dhe hekurit, fruti i dragohit është gjithashtu i mirë për eshtra dhe gjakun tuaj. Organizata Ushqimit dhe Bujqësisë së Kombeve të Bashkuara e konsideron frutin e dragohit një frut të vlerës së lartë ushqyese për shkak të përmbajtjes së saj të kalciumit. Një frut i vogël plotson 1% të vlerës së përditshme. Fruti i dragohit është një burim edhe më i miri hekurit duke përmbushur 8% të vlerës së përditshme. Përveç promovimit të shëndetit të kockave, kalciumi nevojitet për funksionimin e duhur të muskujve dhe transmetimin e nervave. Hekuri ndërkohë është i nevojshëm për transportimin e oksigjenit në të gjithë trupin tuaj. Përmbajtja e lartë e vitaminës C e frutave të dragohit rrit aftësinë e trupit për të thithur më shumë hekur nga fruti. Konsumimi i dragon fruit e bën gjithashtu lëkurën e njeriut më të bukur. Shumë vlera në vetëm një frut të vogël. Ky është një mesazh për ta konsumuar sa më shumë këtë lloj fruti. Besoj e keni marrë informacionin e duhur për sa i përket gjitha vlerave që mbar të dragon fruit ose fruti i dragohit. Mund ta themi shqip, vlerat jashtëzakonshme, vlerat të cilat mbi të gjitha mban tek antioksidantët. Me gjitha ato informacionit i keni marrë, tashmë është rradha që ne të rikthehemi në kuzhinë me Miklovanin të gatuajmë prap që më qatë këto të them unë, domethënë që janë aq të mira sa mezi u reziston. E ndërkohë tani do bëjmë një sallatë. Po, do bëjmë një sallatë Alban me fillojmë nga sallata. Kemi okay. Sallatën mikse, borzilok, po. Karkalet. Tani kemi... këtë më shpjegoj mua. Kjo është kapastan, që quhet mbretëresha e detit. Oh. Është kjo hapet në këtë mënyrë, rrin në këtë mënyrë. Po. Guaska hapet? Po, me ndihmohesh me një me pik, biçak. Me një biçak, po. Dhe hapet në këtë mënyrë. Dhe ja të kemi interesante shumë. Asparagu? Asparagu dhe portokall. Grip, sigurisht, po, vaj ulliri sigurisht. Dhe dragon fruitin. Pa tjetër, dragon fruitin nuk diskutohet. Edhe për përsi të recetës të ditës sotme, pra në këtë pjesë, po edhe më përpara, po sidomos këtë pjesë, janë pak të kushtueshëm, sepse e tham që në fillim, edhe vetë produkti që ditën e sotme kemi, pra që është dragon fruit, është elitar, është i veçantë, jo të gjithë kanë mundësi që ta marrin, jo të gjithë kanë mundësi që ta kenë, ne japim mundësi atyre të cilët kanë mundësi. Se jo, sa herë përdora këtë mundësinë. Fillojmë tani pa humbur kohë, ç'do bëjmë? Fillojmë pa humbur kohë, marrim
asparagun. Asparagun. Tani asparagun do ta zgjejmë. Do ta zgjejmë. Megjithatë, në treg ekzistojnë edhe asparagë të cilët janë gjysmë të gatshëm, janë mund të blejnë në supermarket, janë qese të veçanta, të cilat ju mund t'i keni për të evituar këtë pjesën e zjerjes, ndonë se asparagu nuk është e ka nevojë për një zjerje shumë të madhe. Po, më mirë është i majtë të freskët. Sigurisht, ashtë të diskutohet. Atëre, do t'i japim një zjerje të shpejt. Po. Pra, asparagu në t'a zjerjim. Është një salat e cila, me thënë të drejtën, nga përbërësit, është e shkëllqyër, jo vetëm në shije, po edhe në vlera, se ki kombinuar, i ka kombinuar si që di mikrovanit i kombinuar, që të thënë tjetër, shumë falem dhejës. Atere, japim një zjerë shumë shumë të shpejt asparagut. Po. Tiganin e sho që i ke bërgati, tiganin, që do të përdorim tiganin? Tiganin do kalojmë në skuqje, karkalecat edhe kapasante. Pra nuk do t'i përdorim krudo, do t'i kalojmë jo, nuk do t'i përdorim krudo. Atere. Ka që do asparagut, ja. As një minutë, sa të zbutet paksa, dhe minjë herë do të jetë gati për filluar për pasat. Asparagut mund përdoret shumë mirë edhe në furë, me pak gjallë, pak grana, e përdoret në furë si graten. Që del? I marinuar me pak limon, me pak vaj, mund të ahet shumë mirë. Edhe krudo konsumohet. Edhe krudo, po. Po mund të apresin fije me qërusin e patates. Po, e kuptoj, mund të apërdoret me gjitha format e mundshme, me gjitha të. Asparagu është pak i shtrejnë, të mos aharonit. Po, është pak. Atere, së nga duhet më... Tani të kandes këto unë. Okej. Nja vetëm i sekundë. Ku është kjo këtu. Ikim këtë. Dhe ke gatë. Atere. Do të anëm në skuqje, apo vazhdojmë me salatën njërë? Ne, atere, bëjmë pak gati salatën. Salatë mikse? Po. Mund të abëjmë me salat jeshile normalet? Mund të abëjmë shumë mirë dhe me salat jeshile, me qëfar të dëshirojnë. Atërë. Asparagun e pesim në tëmë. Në një. Do marim pak portokal. Portokal. Tani portokal i të përdorim lukurën, apo të përdorim? Do t'i përdorim vetëm tullin. Vetëm tullin, në rej. Atërë. Ka shumë pak apsirën që duket mirë. Dhe. E presim në feta. Po. Ose në thela, më mirë. Dhe të si janë feta, të janë thela. Që që vëtë popu. Ate. Të bje shpesh të gatuash? Nuk e ti nëse të janë njësa, më gjitha të unë të shuaj kuriositetin tim. Ha? Të frutë, të darë në frutë. Shumë pak, në thëmë drejtë. Rral. Se, si e thash dhe më përpara, ka një shie shumë të... E që diqme shia, provoja pak më përpara, në fakt, se kjo është të bësh emision gatimi, i pravon të gjitha. Për para, gjatë dhe pas emisionit, dhe është pak e shije... Duke qënë se është produkt aziatik, keni parasyshu, produktet aziatike përgjithsisht nuk nga shkojnë shumë për shtatë, rral nga për shtatët ndo një ne, balkanikasve, balkanasve. Dhe është pak e quditshme, dhe dhe është një gjë, shije pa shije, por, ta blera. Se shikon dhe vetë. Hodhën portokal. Tani hodhë portokalin, hodhë dhe pak dragon fruit. Sigurisht mos harroni vetëm tulli. Dhe është shumë i bukur. Është shumë i bukur si produkt. Këtë jedhin dhe pak bërzilok. Ndërkohë pas që i kemi hedhur pra edhe dragon fruit, e pat, ju atë dragon fruitin, tani fillojmë me një pjesë tjetër të recetës. Po, do jedhim... Pak gjatë. Po, ja të arregulloj unë me një herë të andez edhe sopën se kjo, kur se përdorë, piket. Ndërko, ja të ke kemi, marim pak vital. Gjaltin i tretur vital që ne e përdorim gjithmonë. Të jetë shumë unë. Ja, pak. Se, e kam dorën shumë. E, shumë, a? Jo, jo, s'ka përmë. Oke. Oke. Ti e di që unë... Nuk e di kam i problem shumë të madhë me këto masat unë. Tani aty do kalojmë pra produktet e detit. Produktet e detit. Frutat e detit, mësak. Atë, jedhim pak krip. Nuk e hitë këtë kripën si ajtipi në internet që është një që... Që e...
kripën, a ish me mishë më shumë. A, tjere. Edhe kripa do stilet bëmë për të hedhur, duhet hedhur që të hapet, dhe i kam mërë që... Dhe ju zako një shuja hedhim në të shkretës. I kam mërë që hedhim këshu. Se mua ma ka mësuar një shef guzhine, një shef italian. Gjithmon duhet të hapet kripa, se po e hodhe këshu, do bje vetëm me një vënd. Që hidheni. Hidheni. E që se pas ka patur keqës asaj? Hidheni, hidheni, mos e përndani. Se ne, këshu, ja hedhim pasaj e trazoj me lukë që të hapet. Atere. Këto alban mund të përdoren shumë mirë edhe kruda. Sigurisht, pa. I pret fje-fje me pak limon, pak vaj ulliri. Mund të... Të marinuar, pra. Të marinuar, pa. Mund të përdoren kruda, pra ndaj të pyta edhe pak më përpara. Po, mund të përdoren shumë mirë kruda. Pasta edhe kakalecat dhjet që mund të përdoren kruda shumë mirë, madje. Mund t'i bësh edhe në avu. Ose në avu, po. Ose në buljon. Me gjitha të se që kanë, se që bajnë një shqitë mirë kur s'kuqen. Po. Kjo është qështja. E kur s'kuqen me gjallë pasaj ushtohet edhe të rëthish shqia. Që që vështirë të rezistosh. Atere. Me gjitha të duhet kemi kujdes, nuk është se kanë nevoj për në një gatim shumë madhë. Duan të jesh një s'kuqe të letë, një gatim shumë të letë. Dhe ato janë gati, ja. Të njërë, po. Bëhen portokalli, po thuaj se. Po. Të puna kakalecave. Një gjithë shumë të shpejt. Oke. Dhe salatës, dhe të jedhim pak kryp. Ta një do të dojtë a i quaj të ekspruksojmë pak kryp. Pak vaj u liri, sigurisht. Salata vaj u liri nuk ka. Ndërko që nga skuqin e një përsërisim edhe njëherë ato që farë ne hodhëm tek salata, mësak Miklovani hodhë tek salata dhe unë e pashë duke hedhur, asparagun mos harroni, është një ndër elementet kërësor, asparagun e kishim të freskët, e zihem vetë, mund të gjenin market edhe gjysëm të zjerë, që pare si të shironi ju të aboni, kemi hedhur salatën mikse edhe ajo gjithë në qese të ambalazuar, besoj gjithi keni provuar, pak bërzilok, portokal dhe dragon fruit. Atëherë. Mirë, kjo është metoda pastaj për të hequr ndonjë pak yndyrë që mund të kenë marr. Do marrim edhe një pjatë të servisë. Po, shkoj ta marr unë një herë me vrap madje. Atëherë. Kjo të bën punë? Po, patjetër. Shumë. Atëherë. Jo, nuk më pëlqen. Që nga pak e Okej. Tani. Atere. Vendosim salatën në këtë mënyrë. Mund të përdorim shumë edhe një rreth guzhine. Po të duash ta sjell, apo s'ka nevojë? S'ka problem. Vendosim portokallin. Tani po montojmë salatën. Kjo është salat mbretërish. Qoftë nga gatimi, qoftë nga përbërja, qoftë nga çmimi, se çmimi përcaktohet shumë nga përbërësit. Atëherë. Ndosim portokallin. Dragon fruit. Po. Një asparagun. Dhe asparagun. Ky është një vakt i mirë, besomni. Tani, nuk ndodhë shpesh që unë të athem për salatrat që është një vakt i mirë, por ky është një vakt i mirë. Vlackat. Ta pasurojmë akoma pak me dragon fruit. Ta bëjmë më të pasur salatën. Më të pasur me plot kuptimin e fjalës. Atëherë. Tani unë e di që ti je detajist, po dua që ti të më thuash pak për sa i përket detajeve, po shfrytëzoj rastin me që të kam të të pyes. Sa të rëndësishme janë detajet në një pjatë? Se në fund të fundit ti Miklovan e di, mbusha aty dhe ushqehu.
Është shumë e rëndësishme detajet Alban si vendosen produktet pjat. I kam vërë ne shqiptarët jemi shumë si thon preko, bëjmë shumë. Po. Harxojmë shumë edhe në fund harxojmë shumë pak. Domethënë hedhim shumë dhe ham pak. Po. Do, rrallë, disa... Nuk i digi, kam bërë në për dasma që mbushen, të avodinë, të edhe pasaj... Më falë tani, dasma aty matet, dasma matet të kushimi, sa bollëk ke, a ka mundësi për shdo person nga 100 të pjekur në kokë, dhe atër dalin edhe pasaj thonë... Ka shumë spreko, në fakt, merë pak... Quar jetë dëmë, pra, po, e qojnë dëmë, po. Qojnë dëmë shumë, qojnë shumë gjera dëmë. Më mirë është të konsumosh pak edhe sak. Përgjithsisht jemi tek bollëku ne, shqiptarët. Ne jemi tek bollëku. Jemi kështu. Po këto pjatat e tua janë kështu minimaliste në janë, pamje. Po me Ore familjarët i duan këto pjatat e tua apo jo? Po. Ha. I sa jo june. I përshtat, ë? I përshtatën. Okej. Okay. Tani, të dy guacka do i përdorim në ndonjë vend? Po, më mund të lëm këtu tek. Anash, si do kështu? Kështu? Po. Edhe më kështu. Po. Apo jo, rregulloj vetëm an. Shumë mirë. Kjo është receta e radhës që ne realizuam me Mikolovanin, sigurisht ku baza e recetave është produkti ditës sotme, produkti i quajtur Dragon Fruit. Nuk besoj që e keni dëgjuar shpesh, janë të radhata njerëz të cilët e njohin si produkt, është produkt elitar, futur shumë rishtazi në vendin ton pas viteve 2000, është futur në Shqipëri mos gabofsha, dhe është edhe i shtrenjt, kështu që të gjitha ata që dëshirojnë ta njohin si produkt, mund ta provojnë, mund ta konsumojnë. Është shumë i bukur për t'u parë një herë, është shumë i bukur natyra, e ka shkrir talentin te ky produkt, produkt aziatik i cili tashmë është edhe në vendin tonë, ju mund ta provoni për të shuar kuriozitetin ose mund ta bëni edhe pjesë të trezave tuaja, varet nga dëshira juaj. Por mos më thoni pastaj që ju thashë që është i shtrenjtë. Kaq kisha. Ndërkohë, të gjitha recetat tona ju e dini në YouTube, në kanalin ton mund t'i ndiqni nga fillimi deri në fund, përfshir këtu të gjitha informacionet që ne japim për çdo produkt. Mjafton që ju, nëse nuk na keni ndjekur fatkeqësisht dhe gabimisht, për momentin në YouTube i keni të gjitha dhe mund të informoheni e të realizoni recetat siç ne i realizojmë me shefat tan në studio. Mikrofonat janë shumë nduar. Shumë faleminderit edhe ndoj ju bëja një kompliment shumë të mirë. Hë njerëz, s'para na bojnë. Si emision se i jepni diçka të re shqiptarëve që të njohin produktet, është në vërtetë kompliment, unë duhet të komplimentoj. Ky është qëllimi, faleminderit shumë. Ky është qëllimi për të informuar njerëzit edhe për produktet të cilat. Se jo të gjithë e kanë parë. Jo, sigurisht, po edhe ne vonë kemi parë. Në treg, ne që merremi me këtë punë, domethënë vonë kemi parë. Këtë produkt Alban e njohim neve si shefa kuzhine, që merremi me restorantet, po shtëpiakët nuk e njohin, sigurisht që nuk e njohin, ose nuk e njihnin më saktë, tashmë e njohin. Kështu shitet, mos nëse shikoni këtë qesën, nuk ka problem, kështu është forma natyrale se si vjen, pastaj kështu e merrni dhe përdorni. Do shikohemi vetëm pas pak me Miklovanin, do realizojmë një tjetër recetë të këndshme, unë Miklovani dhe Anjeza, më pas do i hedhim një sy edhe gjitha produkteve të tjera, por në këtë moment reklama. Ndjekim. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin Në Shtëpin Tonë. Përshëndetje, unë jam Albani nga një emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet të klikoni këtu.